Të ftuarin që kam sot në Koltukun e si grua, kemi parë shpesh në ekran të kësa na jep këshilla për sëmundjet, se si ti jetojmë ato, se si ti parandalojmë kryesisht për atë sëmundje që të gjithve na trëm, që është tumori. Megjithatë, sot do të flasim për këtë pjesë, por do përpiqemi ta njohim edhe pak më shumë në planin personal, për vështirësitë që mund të ketë kaluar si në profesion ashtu edhe në jetën personale. Kam kënaqësinë të kem ftuar mjekën onkologe Esmeralda Sera. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Do të kthehemi pas në kohë. Unë jam vërtet kurioze të di se çfarë shtyn një grua që të marrë vendimin të specializohet për onkologji. Mua më duket shumë e vështirë. Është një profesion që kur e mendoj them nuk do ta bëja kurrë sepse më duket shterues. Por nga ana tjetër them faleminderit që janë njerëzit si ju që e bëjnë. Në fakt është e vërtet që është një specializim mjaft i vështirë, por ajo që mua më ka bërë që ta zgjedh është ndjeshmëria e këtij specialiteti, është ajo që ti i ndihmon njerëzit dhe besoj që vjen shumë afër me këta njerëz duke pasur një sëmundje kaq të rëndë, ti vjen shumë afër dhe e kupton çfarë të thotë vuajtje dhe kupton çfarë të thotë dhimbje. Kështu që ka qenë një nga arsyet që unë kam zgjedhur të profesion për të ose këtë specialitet për të ardhur sa më shumë në ndihmë këtyre njerëzve, sepse është një specialitet mjaft delikat dhe mjaft do mjaft punë dhe mjaft ndjeshmëri. Si mësohesh rrugës? Me të gjitha rastet që përballesh, me të gjitha historitë njerëzore që të vinë, sa e lehtë është apo sa e vështirë është që mos të përfshihesh më shumë se ç'duhet? Në fakt fjala a mësohesh apo jo është një çik relative, sepse vërtet është profesion, themi që tjetër gjë është profesioni dhe tjetër gjë jeta personale, është specialiteti i tillë që ti nuk mund të mos përfshihesh dot me dhimbjen që kanë njerëzit. Dhe natyrisht që ndikohesh. Dikur, kur e kam nisur si profesion, si specialitet, mendoja që me kalimin e kohës ndoshta nuk do të ndikohesha nga dhimbja e këtyre njerëzve dhe nga ajo që ata shfaqin, se sa shumë duan të jetojnë, se sa shumë duan që të bijetojnë sëmundjes, por me kalimin e kohës e shikoj që asnjëherë nuk mësohesh me këtë gjë. Me thënë gjithmonë, të lë shenjën e saj çdo njeri, çdo pacient që vuan nga kanceri, ka shenjën e tij tek neve që merremi me onkologjinë. Pra, nuk është një diçka që ti mësohesh. Thjesht duhet ta bësh dhe të vazhdosh sepse ndihmon të gjithë pacientët. Cili ka qenë momenti më i vështirë i yti në profesion, në gjithë këto vite? Janë shumë momente të vështira që sepse është një profesion që ka më së shumti momente të vështira, por që natyrisht ka dhe momente që kemi marrë kënaqësi shumë të madhe nga ecuria e sëmundjes së pacientëve. Por gjithmonë në mendjen time, gjatë gjithë këtyre viteve që unë jam marrë me këtë profesion, është humbja e jetës tek pacientët e rinj. Ajo është një diçka që unë nuk kam harritur dhe nuk besoj se do mësohem ndonjëherë me humbjen e jetës së këtyre pacientëve. Çdo jetë që humbet natyrisht është mjaft e rëndësishme. Por për mua ajo që më lëndon më shumë ose më prek më tepër është pacientët mjaft të rinj në moshë. Dhe pse po dëgjojmë kaq shumë vitet e fundit për njerëz që preken nga tumori dhe sidomos moshat e reja? Madje kam lexuar para disa javësh, muaj, është një studim të fundit që thoshte që është ulur ndjeshëm mosha në të cilën pacientët preken me kancer të çfarëdo lloji. Mendoj që në radhë të parë ka të bëjë edhe komplet, kanë të bëjë faktorët e rrezikut që ne i dimë, dhe gjithashtu ka të bëjë edhe mënyra se si jetojmë tashmë. Do me thënë, është vetë kohët që jetojmë janë mjaftë stresuara, njerëzit nuk kanë dhe shumë kohë, juve dini më mirë që të meremi me aktivitet fizik. Çdo gjë mendoj që dhe vetë pandemia që kaluam, do shta dhe ajo është një faktor, por mendoj që sot jeta është mjaft e vështirë dhe faktorët e rrezikut që shkaktojnë kancer janë më të shumtë, kështu që mendoj prandaj dhe është më tepër përhapur kjo sëmundje dhe nën moshat 50, siç kemi dëgjuar dhe shumë celebrity që dalin dhe promovojnë, më fal, që dalin që dhe flasin për sëmundjen e tyre që mos të jetë pra një tabu më. Dhe si mund ta parandalojmë ai sa kemi mundësi?
Kemi folur mjaft, do me thënë, sepse ka shumë lloj malignitetesh dhe natyrisht që kontrollet e vazhdueshme një herë në vit, siç i kemi përmendur shumë herë, si te gratë edhe te meshkujt, kontrollet e vazhdueshme që ne përmendim analizat e gjakut, tekot e vazhdueshme, me atë, me të gjitha këto kontrole, ne mundohemi që ta kapim në fazat fillestare. Pra parandalimi ka të bëjë me kapjen në fazat fillestare në mënyrë që sëmundja të jetë sa më e kurrushme dhe prognoza sa më e mirë. E themi shpesh, por nuk është asnjëherë mjaftueshëm. Bëni vizitat e vazhdueshme, bëni analiza, sepse mund të shpëtoj jetën tuaj dhe të kujdoj që për fat keq preket nga kjo sëmundje kaq e rëndë. Ke bërë specializimin në Greqi. Po. Pse more vendimin që të rikthehesh në Shqipëri dhe mos qëndroj atje? Po, e kam bërë aty specializimin dhe kam qenë mjaft vitet jetësime, kam qenë rreth 20 vjet andej. Në Greqi, po. Në Greqi, po. U ktheva sepse mendova, sepse dhe mendoj dhe vazhdoj të mendoj të gjitha njohurit që ne marrim, jo vetëm unë, po dhe kolegët e mi që janë kthyer. Mendoj që njohurit që kemi marrë dhe bagazhi që kemi mund t'i vinë në ndihmë patjetër të gjithëve dhe mund të kemi dhe një, më thënë, si që ka të reguar dhe po e të regon dhe koha, kemi dhe një bashkëpunim shumë të mirë me gjithë kolegët tanë që janë këtu në Shqipëri. Dhe mendoj që njohurit që kemi marrë do të çojnë më përpara dhe do na bëjnë më të kualifikuar të gjithëve bashkë për të ecur me hapin e shkencës, sepse avancon me hapa gigant. Pse mos ta japësh të kontribut në një vend ku ti je ke mësuar, ka dhënë për ty në 20 vite, apo rënjët edhe gjaku thret? Eksakt, rënjët edhe gjaku thret. Ne jemi shqiptarë, do me thënë që kudo që të vemi, jemi shqiptarë. Kështu që unë me thënë dhe këto vite që jam këthyër, njerëzit janë kudo një loj, pacientët janë kudo një loj, nuk ka dalime në këtë fush. Mendoj dhe shpresoj që e ardhmja duhet akoma me mirë në fushën e mjekësisë dhe në fushën e zhvillimit të onkologjisë. Ti përmende pak për para pandemin, edhe besoj që për ty pandemia është një fjalë që lëndon, sepse gjatë kohës pandemisë ke humbur të dy prindrit. Kur e mendoj, them për një mjek, është më e vështirë kur duket sikur nuk ka gjë në dorë, ndërkohë që ne gjithmonë kur jemi smur, shpresat dhe syt i kemi nga mjekët, ata shpesh e bëhen si zoti ynë. Kur ti vetë nuk ke mundësi që të shpëtosh prindrit, është kjo një peshë faj, një ndjenjë faj, si e ke përjetuar ti atë? Natyrisht, përveç të qenit mjek, pra një profesionist, gjithse kush nga neve është edhe njeri në radhë të parë, edhe emocionet në këto raste përjetojnë si njeri, si ai njeriu që ti je, do me thënë dhe që humbet dy të afërmit e tu. Natyrisht që ti bën gjithë shka, bën çdo përpjekje të mundur për t'i shpëtuar, por duke qenë mjek ti kupton më mirë se si, çfarë janë pasojat dhe çfarë rëndësie dhe çfarë pasojash të mëdha kishte kjo pandemi tek njerëzit. Kështu që ndoshta është më e pranueshme nga ana shkencore si koncept shkencor, por nga ana njerëzore është mjaft e trisht. Dhe jo vetëm për mua, po besoj për të gjithë njerëzit që patën humbje të tilla gjatë kohës së pandemisë. Natyrisht që ka lënë shenjat e saj që do të jenë, do të vazhdojnë gjithkohon. Besoj se do të... Nuk i shëron koha plagët? Koha nuk i shëron plagët, po ndoshta krijon atë cikatricën e saj që dëshira për të jetuar dhe për të ecur para diku në mendjen tënde të bën pak ta sheshosh dhimbjen dhe të vazhdosh të ecësh, të jetosh. Ti besoj di që mjekësia është karakterizuar dhe përcaktuar si një të profesionet më të vështira, që ke një burnout shumë të madhë, që vetë mjekët rrezikojnë shumë sëmundje nga që janë pa orare të rregullt, ta punojnë me tre turne. Sa e ke ndjerë ti këtë peshën e profesionit që ke? Peshën e profesionit, duke qenë se në mjekësi zakonisht futen ata njerëz që i dinë të gjitha këto dhe që e dashurojnë mjekësinë, sepse mendoj që mjek nuk mund të bëhesh në rast se ti nuk e do këtë gjë. Por sepse ka shumë vite, ke të bësh me njerëzit, por natyrisht është duke qenë se ti ke të bësh me jetët njerëzore, përgjegjësia është mjaft e madhe. Natyrisht që ka burnout mjeku, sepse ti nuk je mjek vetëm orarin që ti ke në punë. Ti vazhdon të jesh mjek dhe në shtëpi, në banesën tënde, sepse ti gjithmonë mendon atë pacient, ja dhash mirë ilaçet ose ai pacienti që kam shtruar, si do jetë gjatë natës. Kështu që ti je mjek 24 orë, nuk besoj se kjo
është dhe duke qenë se ti je mjek 24 orë, atëre mendoj që është mision, nuk është profesion. Kështu që unë e bëj me shumë dashuri dhe asnjë moment nuk jam penduar që e kam zgjedhur. S'ka pasur asnjë moment të tillë që ti thua ç'mudesh, u lodha. Të them të drejtën, ka pasur dhe momente të tilla që jam lodhur, por prap kur kam thënë çfarë do bëja unë nëse do isha prap 18, në mendjen time ka qenë që do bëja prap të njëjtën gjë. Kështu që kjo më ka bërë që të mikja e lodhja, sepse gjithmonë mendoj që prap kështu do isha dhe këtë zgjidhje. Sa i përket jetës personale, se ne thamë këtu nuk flasim vetëm për profesionin. Fakti që nuk e krijuar një familje, mendon që ka ndikuar ky profesion? I e dedikuar më shumë librave, studimeve? Natyrisht që ka qenë dedikim madhor nga ana ime që të krijoj, që të ecë para në profesionin që kam. Ca gjëra në jetë janë edhe zgjedhje, që nuk do të thotë që janë të drejta apo të gabuara, po janë zgjedhje personale të çdo njeriu. Por personalisht, jo për të gjithë, personalisht mendoj që një pjesë e madhe e bedimit ti personal ka qenë edhe dëshira për të ecur para, për të arritur këtu ku jam. Zonjëri arrin aty ku është me punë dhe sakrifica, por kjo nuk do të thotë që jam pro mos krijimit të familjes. Është mjaft e bukur dhe një gjë që unë e vlerësoj së tepërmi. E ke ndjerë presionin ti nga shoqëria, nga njerëzit? Se dëgjojmë shpesh që thonë, po lëre tani, po lëre punën, po mjaft more me punën. Unë duke qenë se kam jetuar 20 vjet, nuk kam jetuar në Shqipëri, nuk ka qenë presion i madh, sepse ndoshta kanë dhe një mentalitet disi tjetër. Por mendoj që pasi momentit të caktuar, edhe ky presioni që mund të kesh nga familja apo nga rrethi shoqëror, duke e marrë, si të themi, vendim që ti tashmë ke vendosur mos të krijosh familja, atëherë edhe presioni nga rrethi shoqëror ose nga familja largohet, do me thonë, sepse tashmë edhe ata e din që kjo ka qenë zgjedhja, do me thonë. Rikthimi në Shqipëri, ishte i vështirë në fillim? U ke 20 vite që nuk jeton këtu? Po, rikthimi në Shqipëri nuk mund të them se ka qenë mjaft i lehtë, sepse natyrisht kudo që jeton njeriu merr zakonet dhe kulturën e vendit që jeton. Dhe kështu që është si një përshtatje e dytë, domethënë, dhe kur u ktheva, më desh pak kohë që të rifutesha përsëri në jetën e vendit, në jetën e Shqipërisë dhe që të krijoja prapë shoqëri nga e para dhe që të ambientohesha me zakonet tona apo me mentalitetet tona të vendit ton. Kështu që nuk mund të them që ka qenë tërësisht e lehtë. E mendon që në një moment të dytë mund të largohet sërish, mbase jo në Greqi, mbase në një vend tjetër? Jetës asnjëherë nuk i dihet, kështu që nuk kam bërë plane. Për momentin jam këtu dhe ndihem mirë, por nuk e di në të ardhmen se çfarë mund të ndodhi. Kështu që duke qenë se dhe profesioni është i tillë, mendoj që e kuptoj mirë çdo të thotë jetosh të sotmen. Dhe natyrisht që planet janë shumë pozitive, çdo njeri duhet të ketë planet e veta, mirë po unë mendoj që e sotmja është shumë e vlefshme. Besoj që puna që ti bën ta ka mësuar këtë leksion të rëndësishëm. Ma ka mësuar më së miri dhe e vlerësoj shumë si koncept të jetuarin çdo ditë, do me thënë, si kur janë ditët që nena i ka falë, janë të falura nga Zoti, sepse ne unë besoj dhe në një Zot, pavarësisht sepse jam mjekë dhe mjekët besojnë. Pra ditët mendoj që duke jetuar të sotmen, ne mund të jemi më të lumtur, mund të kemi më pak ankth, më pak strese, sepse e shkuara dhe ardhmja na krijojnë besoj ato strese më të mëdha që njeriu përjeton në përditshmërinë e tij. Jam shumë rëzit të di, cila është marrëdhënia që ke me konceptin e vdekjes? Një mjek që mendoj jeton çdo ditë i rrethuar me lajmin e vdekjes, me informacionin për vdekjen. Si e ka qasjen? Duke qenë se ne e përjetojmë shumë si proces, është një proces jetëson që normalisht do ndodhi për të gjithë një moment. Personalisht përpiqem, e thënë, ose jo përpiqem, por nuk e mendoj. Nuk e mendoj fare, nuk e sjell ndërmendje.
nuk e sjellë mendje si fjalë apo si koncept. Thjesht e kam lënë diku të fshehur në mendjen time dhe nuk është në mendimet e mia në përditshmëri. Mendoj më tepër pjesën e jetës, që jetojmë sa më bukur dhe atë nuk e mendoj me thënë të drejtën. Për gjithë ata që mund të jenë duke na ndjekur tani dhe janë duke u përballur me një sëmundje të rëndë, me tumorin, çfarë mesazhi do t'i jepje? Si përballohet kjo? Për të gjithë ata që vuajnë nga sëmundjet malinje, edhe janë të shumtë, mesazhi që unë jap është që shkenca ka ecur mjaft dhe unë kam shumë pacientë që kanë vite që janë prekur, kanë 10 vjet, 15 vjet, vazhdojnë jetën e tyre, duhet të bëjnë kontrolet, që të kapet në fazat më fillestare dhe jeta vazhdojnë, e vazhdojnë jetën, unë ngul këmpë të gjithë pacientët e mi, u them që jetën duhet të vazhdojnë. Nuk duhet të ndërpresin në momentin e diagnostikimit, apo në momentin e kryerjeve të kimioterapive, ka ndryshuar medikamentet, ka ndryshuar gjithçka, shkenca e ecën, vazhdojnë onkologjia të përparoj, dhe për momentin mendojmë se kemi në një sëmundje kronike, me shpresën e madhe të shërohet nesër dhe çdo njeri që ka sëmundje, apo të kthehet dhe në një sëmundje të shërueshme. Më thënë, mundet, për ne na duket mrekulli, kjo që ti sa po them mundet të ndodhi, e kjo gjë në një tatë. Prandaj po luftojnë, prandaj po përpiqen që një moment ta kthejnë edhe në një sëmundje, pse jo të shërueshme. Kjo është shpresa më e madhe dhe motivimi më i madh për të gjithë që vuajnë nga sëmundjet malinje. Ismaila, faleminderit shumë që ishe në natë. Faleminderit dhe juve, shumë faleminderit. Faleminderit që na ndoqët në këtë pjesë të dytë emisionit, ka publicitet dhe rikthehemi pas pak me psikologun.